Ky është viti 2 që vendi ynë mik prej qytetet e ndryshme të botës përmes organizimit të javëve kulturore ndërkombëtare nga Ministria e Kulturës. Nga 25 shtatori, vendi ynë feston javën kulturore kineze, teksa sipas kalendarit të publikuar, parashikohen një seri aktivitetesh në kuadër të saj, por pjesa më e madhe e tyre përqendrohet në kryeqytet. Programi i javës kulturore kineze përfshin kulturën dhe traditat jo materiale të këtij vendi, një ekspozitë me pamje panoramike të Kinës ndër shekuj, teksa ekspozita Përshëndetje Pekin, do të cilë në Muzeun Historik Kombëtar një mori të pamjeve të kryeqytetit të Kinës, që reflektojnë ndryshime dhe zhvillimet mes epokave të ndryshme. Pjesë e programit është edhe eventi që do të zhvillohet në sheshin Italia në kryeqytet, I fokusuar në vallëzimet tradicionale kineze, akrobacitë në operën e Pekinit dhe në muzikën folklorike të këtij vendi. Pjesë e aktiviteteve do të jetë edhe promovimi I traditave të kulinarisë përmes festivalit të ushqimit kinez, por edhe një seri veprimtarish të tjera që përfshin artet marciale të tjera. Java kulturore kineze do të zgjas deri më 1 tetor, ndërsa Bashkimi Evropian ishte ai me të cilin nisi ky edicion I dytë I javëve kulturore ndërkombëtare, teksa ato vijuën edhe me shtete të tjera, por u ndërprerën gjatë gushtit për të rikthyer më pas sërish në shtator. Ato do të vijojnë edhe për gjatë muajve tetor dhe nëntor, teksa një pjesë aktiviteteve do zhvillohen edhe në Shkodër.